Përshëndetje të dashur miqtë e mi, përshëndetje të nderuar ndjekës, ja ku po ritakohemi sërish me mua Tirona Lilin pikërisht këtu në kanalin Monitor TV për të ndarë lajmet e fundit. Dua të ndaloj tek bashkëshortja e Shpat Kasapit, zonja Selvie Jao, e cila ka bërë një reagim jashtëzakonisht të ndjerë në Instagramin e saj pas lajmit të madh të cilin e dha Labinot Tahiri, artisti që siguroi nga fitimet e tij, nga dasmat që ka patur në këtë sezon, siguroi 5.000 euro për djalin e Shpat Kasapit. Bashkëshortja e të ndjerit Shpat Kasapi Selvie Jao ka reaguar pas ndihmës financiare të dhuruar për djalin e saj për Roelin. Labinot Tahiri dhe reperi 2 ton kanë dhuruar 5.000 euro për Roelin, gjest për të cilin Selvia ka shprehur mirënjohjen përmes një postimi të saj në Instagram. Ajo ka vlerësuar veçanërisht faktin se njerëz të ndryshëm po kujdesen për djalin e saj me dëshirë dhe pa pasur nevojë t'ju kërkohet ndihmë në asnjë mënyrë. Selvia ka thënë se ndjet e qetë kur e sheh se Roeli nuk është vetëm dhe se rreth tij ka njerëz që e mbështesin edhe pas humbjes së babait. Ajo ka theksuar se kur Roeli të rritet do të kuptoj se baba i tij ka lënë pas njerëz me zemër të madhe, të cilët kanë vazhduar të kujdesen për të. Selvia thot: "I nderuar Labi, jam e lumtur që Roeli nuk është vetëm. Ka njerëz që pa ja kërkuar askush, e ndjejnë si detyrim moral të jenë pranë tij. Faleminderit ty dhe 2 ton për gjithçka. Një ditë kur Roeli të rritet do ta kuptoj se babai i tij ka lënë pas njerëz me zemër të madhe, secili e shpreh ndryshe veprën e tij. Unë e respektoj këtë dhe jam mirënjohëse për çdo mbështetje, sepse jo çdo kush ndan nga ajo që ka për veten e tij. Për mua keni hyrë në rrethin familjar, ashtu se dhe çdo kush tjetër që edhe pse e di që unë mundohem maksimalisht për Roelin, prap shtrin dorën dhe më mbështetën pa asnjë lloj interesi. Zoti ju shpërbleft, me shumë respekt, Selvia dhe Roeli." Bashkëshortja e Shpat Kasapit ka falenderuar të gjitha ata që u kanë qëndruar pranë në mënyrë të sinqertë, duke thënë se ndihma e njerëzve që nuk kërkojnë asgjë në këmbim ka një vlerë të veçantë. Në fund Selvia ka konsideruar këta persona miq të afërt të familjes së Kasapi. Do të thënë kjo ka qenë në fakt reagimi që ka bërë Selvie Jao në rrjetet sociale për donacionin të cilin e ka dhënë këngëtari i famshëm Labinot Tahiri. Këtu tashmë duke komentuar edhe lajmin e madh të vajzës së Shyhrete Belulit. Engjëllusha Saliu është bërë nën për herë të parë. Në familjen Saliu dhe Behluli ka ndryshuar gëzimi. Shyhretja është bërë gjyshe për të disatën herë. Në fakt kjo është një gëzim i veçantë për një gjyshe dhe unë i uroj nga zemra, por ajo që në fakt ka marrë vëmendjen e madhe të lajmit është emri i djalit. Këngëtarja e njohur Engjëllusha Saliu, e cila njihet për talentin e saj të jashtëzakonshëm, ka shpallur një lajm të mrekullueshëm. Ajo është bërë për herë të parë nën. Me një postim emocionues në rrjetet sociale, ajo ka ndarë gëzimin e saj me ndjekësi duke publikuar një fotografi të bukur me buqetat e luleve dhe balonat e përgatitura për këtë moment të veçantë në jetën e saj. Një detaj veçantë që ka tërhequr vëmendjen është emri i djalit të saj, Namer Rizam, një emër që ka një kuptim të thellë simbolik. Mirë se erdhe në jetë Namer, shkruhet në balonën e publikuar nga Engjëllusha, e cila gjithashtu ka shprehur emocionet e saj duke thënë më të lumtur se kur. Emri Namer është një variant i emrave arab, Nimër, që do të thotë tigër ose leopard, duke simbolizuar forcën dhe guximin, një zgjedhje e veçantë për një fëmijë të sapo lindur. Me këtë postim Engjëllusha ka hapur një kapitull të ri në jetën e saj, duke e bërë publik për herë të parë emrin e të birit dhe duke ndarë me botën këtë moment kaq të rëndësishëm. Duke që Namer ju ka ardhur me shumë dashuri familjes së bashortit të Engjëllushës, por gjithashtu edhe familjes së zonjës Shyhret, duke i uruar vetëm të mira në jetë, duke i uruar vetëm dashuri dhe lumturi, dhe shpresoj që Zoti t'ju sjellën me bereqet të gjitha gjërat. Familja po merr një kuptim tashmë tjetër.